لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سواه. يا رزاق، يا كريم، يا غني، يا واسع. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. الله يمث كريوس جسيس أيشنا سول إن يتا نكسا الدنيا نلوم تروي نكتا دي تشيطا تبوكرا تهيشم ترمزان تبكور edhe pse të privuar në disa aspekte, por jemi të lumturuar që Allahu i Madh na ka mundësuar që të jemi agjërueshëm, të kemi mundësi ta falenderojmë atë. Ta falenderojmë Allahun krijuesin e gjithësisë në një prej ibadeteve që ai më së shumti e don. E ai është agjërimi. Agjërimi. Ku Allahu i Madhëruar thotë, çdo gjë që e bën biri Ademit në tokë, e bën për veten e tij. Përveç agjërimit që në mënyrë speciale dhe ekskluzive është vetëm për Allahun e Madh. Sonte me lejet Allahut subhanahu wa taala do t'i lutemi Allahut me katër emra për emrave të tij të bekuar. Allahu i madhëruar ka emrat më të bukur. Prandaj luteni Allahun me emrat e tij. Kërkoni për Allahut mëshirën e tij duke e thirrur atë me emrat e tij më të bukur. الرازق الغني الكريم الواسع كتر أمرت الله فنزوسي أشت الله كريوسي جسيس نسي كيف كر الله كنك تديت ثير باريشتر يا رزاق أو الله فنزوس يا رزاق ما يب رزقن تيم يا رزاق مشتو بريتشيتن تيم يا رزاق me jep lumturi në jetën time dhe lutju Allahut që t'japi sepse Allahu në dorën e ti e ka rizkun tonë. Ja Kerim, Allahu është Kerim, është bujar, prandaj thuaj Allahut ja Rezak, me jep rizk, o Kerim, ti ke mëshirë dhe je mëshirë bërës dhe bujar i madhë, me jep nga mirësit e tuja, ti e gani, me jep pasuri dhe më pasuro ashtu si gjdin ti, o Allahu i madhë, ja wasi' o ti që pushtetin tënd dhe ke mbi gjithçka dhe ke mirësi të japësh për robërit e tu pareshtur pa të mbaruar as pak nga pasuria jote. Lutju Allahut, lutju Allahut, drejtohu ati, nënshtrohu ati dhe thua ja Razzaq, ja Razzaq, ja Razzaq, ja Kerim, ja Kerim, ja Gani, ja Gani, ja Gani, ja Wasi', ja Wasi', ja Wasi', ja Wasi'. Ndëgjuat pak fjalun i thash, pak emrat Allahut i thirrë, disa herë përsërita dhe në zemrën tuaj ka ardhur një qetësi. Nëse ende nuk ka ardhur qetësia tek ju, thuaj tani estagfirullah. Estagfirullah el azim wa atubu ilay. Dhe thuaj sërish me ja Razzaq. Ja Razzaq. Ja Razak, mjep risk, mjep mirësi, mjep bereqet dhe gjithka që ti ke të mirë për mua, o Zotë i gjithësis. Ja Kerim, ja Kerim, ja Kerim, o Allah o bujar i madhë, më jep mirësi nga mirësia jote, tregohu bujar me mua, robin tëndi cili kok ullur të kërkon, që ti t'i japësh prej mirësive të tua, prej pamirësis dhe bujaris tënde, të pakufishme për robrit e tu. Ja Gani, ja Gani, ja Gani, o Allahu i Madh, o ti që i pasurin mbi gjithçka, ti jep gjithçka që donti, me jep nga pasuria që ti i jep robërve të tu. Ja Wasi', ja Wasi', ja Wasi', o Allahu i Madh, o ti që zgjeron për robrit e tu të gjitha ngushticat, i zgjidh për robërit e tu, të gjitha hallet, zgjeroj ngushticat e mia, çliroj prangat e mia, më çliro nga robëria e kësaj dynjaje dhe mbaj robin tënd, o Allahu Gjithësis. Luteni Allahun vlezër të nderuar dhe motra të respektuar. Luteni me këto emra sonte.
lutën e Allahut, lutën e krijuesin e gjithësisë. Gjeni një pjesë të shtëpisë tuaj, larg rrjeteve sociale, larg familjes tuaj, larg gjithçkaje me këtë botë materiale. Afrohuni dhe shkoni drejt Allahut. Lutën e Allahut në këtë natë duke thënë parashtë: Ya Razzaq, Ya Karim, Ya Ghani, Ya Wasi', Ya Razzaq, Ya Karim, Ya Ghani, Ya Wasi', Ya Razzaq, Ya Karim, Ya Ghani, Ya Wasi'. Lutën e Allahun kështu. Dhe të shihni sande mrekulli për mrekullive të Allahut, krijuesit gjithësisë, në zemrat e juaja. Kur të mbaroni siç i keni duart e ngritura, luteni Allahun që t'ju ndihmojë dhe t'ju çelë të gjitha dyert e mbyllura dhe t'ju japi suksesin në jetën e kësaj dynjaje dhe në botën tjetër. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya Razzaq, Ya Karim, Ya Ghani, Ya Wasi'. Në qëllë dyrë të rahmetit tëndë, o Zotë i madhë. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, ma lana rabbun siwa.